Krenaria çdo prindi është suksesi i fëmijës së tij, sidomos në hapat e para. Dituria e çel si kyç, e marrja e kësaj diturie është rruga e arsimit. Të vendosesh ta çosh fëmijën në kopësht për herë të parë është një nga vendimet më të vështira, por edhe zgjedhje delikate për prindërit. Nuk duhet të harrojmë se kopshti nuk shërben vetëm për të mësuar e zhvilluar njohjen, por mbi të gjitha për të mësuar aftësi sociale shumë të rëndësishme siç janë të qenit i pavarur, ndjekja e udhëzimeve, ndarja gjërave me të tjerët e shumë ndjesi e aftësi të tjera, po kaq të rëndësishme për mirëritjen. Hapat e arsimit të vegjlit tani fillojnë në kopësht, e këtë hap të parë fëmijët e kopështit Solidariteti, gjenerata fundit, e përfunduan me sukses. Ditën e djeshme, parashkollorët të bën një shëtitje deri në plazh të vogël të shoqëruar nga prindrit dhe edukatorët, ku në parkun në Ran, morën edhe diplomat e tyre.